përmes një ceremonie mbreslënëse. Aktori i mirënjohur Mirushka Bashi është nderuar me titullin e lartë qytetar nderi i Durrësit. Ky titull ju akordua aktorit të madh me motivacionin. Personaliteti i lartë dhe i shtuar në fushën e artit, kulturës, edukimit, politikave kulturore, qytetar model, artist i madh i kinematografisë, skenës dhe ekranit. Një dokumentar i shkurtër i regjisorës Driata Dervishi, pjesë e të cilit ishte edhe një intervistë e Mirushka Bashit, e fundit që ai kishte dhënë dhe pa transmetuar më parë, i është prezantuar publikut të pranishëm. Mjeshtri i madh i skenës ka qenë në këtë sallë, ka interpretuar në Teatrin Aleksandru Mosiu 22 vite rresht. Një vit përpara se Mirushi të ikte në një vend tjetër, na ka lënë një intervistë që për mua është një testament i mrekullueshëm i tij artistik, me të gjithë rrëfimin e një jete në skenë. Por jo vetëm. Vajza e aktorit Mendi Kabashi tha se ndihet e emocionuar sepse ky titull jepet në ditën e tij të lindjes. E kujtoi ashtu të qeshur, ashtu karizmatik, ashtu të gjithë dashuri, domethënë ai përçonte dashurinë në çdo pore. E kujtoj me shumë mall. Mirushka Bashi është autori qindra roleve në teatr dhe kinematografi. Për më shumë se 20 vite ai ka qenë pjesë e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Në karrierën e tij artistike është fitues i afro 60 çmimeve kombëtare dhe ndërkombëtare.